Përparim dushi nga ekipi Prishtina RT zuri vendin e parë në garat automobilistike që u zhvilluan për herë të dytë në komunën e Ferizajt, e në të cilën morën pjesë rreth 50 garues. Vendin e dytë në këto gara e fitoi Mitat Vuçitër nga gara Hoveci, ndërsa të tretin Naim Dashaj nga Prishtina. Kryetari i Federatës së Automobilizmit të Kosovës, Ismet Regjepi, ka vlerësuar lart organizimin e kësaj gare. Normal që ka pasur trafik në vend dhe të rita për shkak se e shenjën shumë zetë, pastaj shumë qytetarë praktikisht në arro në rritë, mirë po vetë gara më randja dhe nga mos të rritë shumë në marë në rritë, këna të rritë në rritë, në rritë, në rritë, Ndërsa organizatori kësaj gare, Burim Aslani, tha se ka pasur disa incidente të vogla, por që si pas ti, janë normale për garat të tila. Kemi garë ka shesën shumë të drubi, prizrimi të tege. Kemi përgatit në fakt që një ofë dhe të mojtë garë, gjithë se ka shumë si pas planet, vetëm se kemi pritë me pas ma shumë shiku sot, u me siguri për shkak pushim dhe vikendit e kanë të bo një gjithë tjetër. Ka pas do incidentet të vogla me vetura, ato janë normale për sportin tonë, gjithë ka qenë regullë. Në bas të renditjes ekipore, vendi pari takoj ekipit Prishtina RT me 55 pik, i dyti Ferizajt me 50 pik, ndërsa vendi tret ekipi Prizrenit me 27 pik.